Në qendrën për persona me aftësi të kufizuar, Hendikos në Ferizaj, sezonën e verës ka një rënje të intensitetit të punëve, pasi që shumica anëtarëve të kësaj qendre janë në pushime për arsye shëndetësore. Enveri Kosumi nga kjo organizatë thotë se gjatë sezonës së verës zakonisht shumica anëtarëve të qendrës shkojnë në pushime për shkak të temperaturave të larta. Hendikosi është organizatë qeveritore që mirret dhe mbron të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Kryesisht ofrojmë shërbime të rehabilitimit të bazuar në komunitet për fëmijë me aftësi të kufizuar. Gjatë muajve të verës shtro pak intensiteti i marrjes së shërbimeve për shkak të pushimeve dhe të temperaturës që kanë qenë pak më të larta, për shkak se një pjesë e fëmijëve gjendjen shëndetësore nuk e kanë shumë të mirë, pra arsye dhe kanë kërku disa prend me pauzu një ku derisa të kalen që kërë. Po shumica e fëmijëve, domethënë shumica e fëmijëve janë duke u marrë shërbime të rregullta, mirë po janë një pjesë shumë e vogël e fëmijëve të cilët ko pas kohë morën, nuk është që kanë ndërprerë plotësisht, mirë po ko pas kohë morën shërbime. Qendra Hendikos përveç shërbimeve shëndetësore që i ofron anëtarëve, ai organizon edhe projekte aktivitete të ndryshme kreative për anëtarët e saj. Menaxheri Kosumi tha se së fundmi kanë organizuar një shëtitje argëtuese ku presin që më anë të donatorëve e projekteve të ofrojnë edhe shëtitje të tjera anëtarëve. Gjatë verës kemi pasur një shëtitje që është mbajtur në Gjilan, do më ka qenë një shëtitje një ditore, mirë po tash jemi në plan me një mbështetje që kemi fitu për e sërë dhe qëdrën, jemi duke i koordinu aktivitetet që kam në zhvilluar në dikon për një periud të 16 mujore në vazhdem. Dërsa punësimi këtyre personave me aftësi të kufizuar nuk është i pamundur, por që vazhdojnë të bëjtë një sfidë, kështu u shpreh menaxheri Kosumi. Kryesisht ato që kemi mujtë me ndiku kanë qenë, dhe më thonë, kompaninë private të cilët kanë hapë dyrt edhe për personat me aftësi të kufizuar për punuar qoftë në përmjet qendrës rajonale të punësimit me do trajnime që i kanë mojtë me pagesë qoftë kompaninë private kanë ka që kanë punësuar dhe personat me aftësi të kufizuar është pak një s'pa thamë neglijencë për nështë a është një nga institucionet që shumë pak për mësë me thonë që s'kanë të punësuar. Ka të punësuar, ka dhe në institucione me, për nuk e kam posë si kriterë aftësinë e kufizume, dhe me thonë, personat të cilët kanë qenë që një kod gjatë duke me marrëdhënë një punë, po që nuk kanë aftësi të theksuar të aftësisë kufizume. Qendra Hendikos në Ferizaj vazhdo në bështetjën e personave me aftësi të kufizuar, pa ashtu, kjo qendrë ofron edhe karroca e pajisit të cilat nevojiten për të shërbyer antarët e qendrës.